seanca pajtimit ku zoti Basha erdhi vet personalisht për të përfaqësuar proces dhe deklaroi që nuk ka asnjë vullnet për të pajtuar me të akuzuarin Erjon Veliën. Po në lidhje po pala tjetër për kryetari i Bashkisë Tiranës Erjon Veliën ishte përfaqësues? Kishte përfaqësues, por nuk erdhi vet edhe u bë seanca gjyqësore. U morën deklarimi palës, ku në mënyrë kategorike refuzoi pajtimin, edhe pretendoi që do të dyja palët refuzuan pajtimin dhe tani do dëlloj seanca gjyqësore. Po është fjalë për padi për shpifje? Për padi për shpifje, po. Në lidhje me çfarë ka deklaruar kreu i bashkisë, bëhet fjalë për vendimin që dha gjykata e lartë, para të padi që dha para. Gjykata e lartë mori një vendim njësues, ku të gjitha paditë ngritura ndaj zyrtarëve të lartë ose për shpifje, subjekteve të posaçme të Kodit të Procedurës Penale 975A, do të gjykohen nga gjykata e posaçme. Ka pasur një problematik në lidhje me shqyrtimin e këtyre çështjeve, ku disa gjykata krijonin konflikt kompetence, i dha përfundimisht zgjidhje gjykata lartë dhe filloi edhe procesi gjyqësor, ku gjitha ato kërkesa penale do të shqyrtohen nga gjykata e posaçme. Kur u dha seanca radhës? Në 7 datë 24. Faleminderit. Faleminderit ju.